Gzim Basha vuri 8 emrat sigurt në kryet listës për 6-7 parti që kishin 60.000 vota dhe la jashtë një parti e cila ka 250.000 vota. Tani, një njeri i cili kërkon të marë pushtetin, a mund të bëj këtë gabim, apo është bërë qëllimisht dhe pse është bërë kjo? Pra dhe një herë llogaria, si mund të lien jashtë logos tënde 250.000 vota dhe të futësh në listat sigurta 7 emra. Tani, arsyet janë dy, mendoj unë. Arsyja e parë mund tjetë se Lulzim Basha ka qenë i bindur në humbjen e rezultatit të zgjedhjeve të 25 prillit. Dhe mendoj që janë disa faktorë që kanë pasur dieni që rezultati zgjedhjeve do të jetë ky. Dhe një nga ata janë mund që kanë publikuar të plot 74 mandatet e Partisë Socialiste, 59 të PD-s, 3 të Tom Doshit dhe 4 të LSI-s. I keni të publikuar në media para se të hapen kutit. Kush ka ditur tjetër dieni? Ka ditur Sali Berisha, i cili nuk doli asnjë ditë në zgjedhjet dhe në fushatën elektorale dhe nuk është se nuk doli rastësisht, por nuk doli se nuk donte të merrte përgjegjësinë e humbjes. I ka ditur Lulzim Basha, i cili qëllimisht i la 250.000 vota dhe LSI-n jashtë koalicionit, por pse ka ndodhur e gjitha kjo? A ka ndodhur për shkak një marrëveshje për të shkrirë LSI-n? Apo ka ndodhur që të ketë vetëm këta bastionin e opozitës? Apo ka ndodhur se ka qenë kërkesë e fortë e faktorit amerikan dhe ndërkombëtar? Kjo mbetet për t'u parë. Mund të jenë të dyja që i kanë konverguar opozitës dhe Partisë Demokratike. Edhe t'i fusin bryllin LSI-s, edhe të pastrojnë veten e vet duke ia lëshuar ilirmetës ndërkombëtarve dhe problemeve ligjore që do të ketë në të ardhmen, sepse siç keni dëgjuar sot, do të nisin procedurat e shkarkimit e tjerë dhe po ta vini re në gjithë fushatën edhe problemet e përplasjes. Lulzim Basha hiqej si president, si njeri i moderuar, dhe Ilir Meta hiqej si kryetar opozite dhe doli jashtë funksionit kushtetues. Atëherë, shpa ju edhe njerë, po thuaj që ka patur një marveshje midis Ramës dhe Bashës për të eliminuar LSI-n? Jo vetëm me këture dyve, është një marveshje që e 2017-ës, mes tjetër? Bashës dhe Ramës, jo vetëm për të eliminuar LSI-n, po çdo faktor politik që të ngelet një sistem politik i polarizuar. Dhe kjo është arsyeja sipasje për të cilën ula jashtë. Pra sot kur thot e qëllimshme Kryemadhi ka fjalën për këtë, Lulzim Basha nuk ka dalë nga politika. Lul ti je kryetar i opozitës, je në pushtet. S'ka pushtet më të madh se ti je kryetar i opozitës se nuk ke përgjegjësi. Okej, okay, të lutem shkurt, përmbledhje se jam në fund. Unë mendoj që marrëveshja e 2017-s ka vazhduar dhe këtu është përfshirë dhe faktori ndërkombëtar, gjyqi i faturuar shumë probleme ligjore okay. Drejtuesve të një replikë shkurtë dhe ju në pas me që se do të replikoj. Ramës me Bashën vazhdo. Për këtë argument. Totalisht gabim, por në DNA time, unë kalkulimet që kam sekunda Marku, më pas instani që do të kalojmë publicitet sërish. Të sakta, dëgjoni, nxjerrni sinkronin. Të lutem, përmbledhje se nuk kam kohë, po flet gjatë, lutem, s'pahiu. Këto janë faktet të cilat po verifikohen me kohën. E vërteta vonon, por provohet.